to se vidi iz razgovora sa svim ljudima. Presidenti Srb Tomislav Nikolić, Ragoj Pasul Mjudmegurna i šefite qeverisë Beogradit Aleksandar Vučić në Potoçari. Si pas kreut të shtetit përpjekja që shënoj një tentativ për linqim, pasqyroj mardhënit e brishta me Bosnjë-Hercegovinën dhe është tregue si qëndrimeve të disa politikanve bosnjak dhe udhëheqësve fetar të serbve. Në prenoncimin për gazetën Tanjug, Nikolić tha, ku konfirmuan mardhënit e brishta, po thuaj se armisore me Bosnjën. Kjo që ndodhi reflekton edhe situatën me strukturave serbe dhe bosnjake në atë vend. Mëtej Nikolić deklaroj se Vučić u sulmua pasi përfaqësonte Serbin, edhe pse ai u paraqit me dorën të shtrirë për dialog dhe pajtim. Udhëtimi drejt Bosnjës për një vizitë miqësore kërkonte kuraj të jashtëzakonshme dhe pas kësaj që ndodhi ngrihet pyetja se çfarë është gjithë kjo armiqësi, ta presidenti serb që përgëzoi guximin dhe përkushtimin e Vučić. Sulmi me gur në Potoçari ndodhi gjatë përkujtimores për 20 vjetorin e masakrës së Srebrenicës. Në momentin kur po vendose lule mbi një plakat, turma e njerëzve sulmoi Vučić, duke lënduar në fytyrë dhe detyruan të largohet nën masa të forta sigurie. Me gjithë ngjarjen, Tomislav Nikolić këmbgulis se Serbia do të vazhdojë misionin për miqësi të mirë me vendet fqinje.